Ndërkohë, disa orë pasi la që lite para burgimit në vendim të gjykatës apelit, jam Arber Maltezi, në fakt i arrestuar me kërkesë të SPAK për dosjen Partizani, thot se e ndjen veten si në gjyq politik të vitit 1945, ku pronarët ishin armiqtë e pushtetit popullor. Ai në fakt në reagimin e tij ka publikuar në rrjetin social zbardhjen e qëndrimeve të mbajtura në gjykatë ku mes të tjerave dhëndri i Sali Berishës thotë se ish kryeministri po sulmohet politikisht në këtë çështje. Në reagimin e tij ai thotë: "Un as rrezikoj njerëj e as kam akses në asnjë dosje apo në asnjë institucion se i ka kapur 100% Edi Rama", thotë jam Arber Maltezi në reagimin e tij. Matej thot se SPAK duhet të zbatoj ligjin e jo të kthehet në shërbëtor politik, ndërsa u bën thirrje qytetarëve që të mos lejohen të ndërpërkëmben.